një herë më parë, qindra mira shqiptar kanë ndjekur nga ekranet e mëdha në bare lokale ndeshjen mes Shqipërisë dhe Serbisë, duke bërë tifo për kuqezim. Mira njerëz, sidomos në kryeqytet, nuk i kanë kursyer ovacionet për të dhënë mbështetje në distancë ekipit tonë kombëtar. Rritja e tensionit në fushën serbe dhe incidentet bëri që tifozët në Tiranë të lenë lokalet dhe të drejtohen sheshëve. Mbështetja dhe krenaria për lojtarët e kombëtarit shoqëroi me flamuri, këngë brorina. Vendimi për pezullimin e ndeshjes, e konsideruar si fitore ndaj skuadrës serbe, është ndërruar në një fest të vërtetë.